Kur ishte fëmijë, askush nuk e kishte menduar se do të bëhej aktor. Askush në familjen e tij nuk kishte lidhje me artin. Por kur I erdhi mosha për ushtar, I shtyr nga miqt, shkoi të konkuronte për aktor. Ndërkohë kishte mbaruar politeknikumin e tashmë, kishte nisur të punonte. Nuk e mendonte se do të fitonte, por ja që emri I tij ishte në listë dhe prej aty mori udh karriera e tij prej aktori, ndër më të dashurit për publikun shqiptar. Në serinë e bisedave përballë të digital nga autorja Ornella Islami, Reshat Arbana rrëfen jetën e tij. Familja. Unë vi nga një familje zanatçish. Ima të bënte qeleshe në pazar të ri, gjagjai kishte një dyqan fruta zarzavatësh në rrugën e Kavajës. Njerëz që as e kishin menduar që I biri dhe nipi I tyre do bëhej aktor asnjëherë, absolutisht. Kisha një nën që kishte një motër dhe të dyja motrat kishin marrë dy vëllezër. Tezës sime dhe nusës së gjagjait si I binte I kishin lindur tri vajza dhe të trija I kishin vdekur, kish mbetur pa fëmijë që kur më ka adoptuar. Të më falni sepse është gjagja, e kam dashur shumë. Pastaj krijova familjen time me një grua, që të them të drejtën jam tejet I vlerësuar që e kam, se vështirë të kalosh me mua. Nuk jam kaq I poshtër, kaq I egër, por nxehem shpejt, por ama e kam burrërinë që të kërkoj ndjes të nesërmen. Unë, të them të drejtën, kam qenë dhe jam ai që rri shumë me të tëra shtresat, por merakun e kam me punëtorët dhe me katundarët. Duke qenë vetë katundar me prejardhje të largët, sigurisht edhe punëtor një herësh, më pëlqen shoqëria me ta se keq mëson. Ky intelektuali I shkreti rre pak si larg, ashtu I duket sikur ç'është. Tani ka në zën të thonë vipa, kemi kaq shumë vipa. Po ç'a ka bërë ky vipi xhanëm? Po ne kemi pasur aktor të mrekullueshëm, që e meritojnë me shpirt dhe zemër këtë përcaktim vipë, po për fatin e keq vdiqin fukarejnë. Fatkeqësi e madhe shumë dhe të themi të drejtën unë marrë një pension të veçanë, po për kushtet ekonomike financiare, për çmimet që kanë ardhur, ç pensioni I veçanë është ai? Se zdua të flas me tepër, por nuk I kushton shtetit shumë për figura që mbajnë tituj të lartë, do me thënë që I kanë merituar dhe I kanë marrë jo lehtë ata tituj. Kjo politika nuk e vlerëson të bukurën, nuk e do të vërtetën. I them ati, kush jeti morë zotni, krahas atyre aktorve të mëdhenj, këngëtarve të mëdhenj, solist të mëdhenj, apo shkencëtarve të mëdhenj që I kanë dhënë kaq shumë këtij kombi. Unë e qetësoj veten shpesh kur lexoj disa vargje të poetit të madh kombëtar shqiptar Gjergj Fishta, po sasht ja për të çuditur se kur këtë kombin ton kobiten, kryekungujt vend të parët, vaj hallin për ne shkrimtarët, e kjo më qetëson. Për poezinë më ka ndodhur një gjë e çuditshme, unë nuk kam pas recituar kur isha në teatr, ishin të rallë kështu. Më ka shtyrë t'i hyj drejt asaj rrugë një ngjarje e viteve 88-89, kur në ato kohë kosovarët u mbyllën në zgafell, atje në Mitrovic. Kur I shija atje thosha që bëhet kështu, janë mbyllur atje me kaq ditë që mund të vdesin. Edhe atëherë më kujtuan disa vargje nga Fishta I madh, çka bajnë shqiptarët. Edhe tërë këto I grumbullova, e bëra një kaset atëherë që mori dhenë. Unë nuk mora para absolutisht, por isha I kënaqur kur të merrte nga Zelanda e Re, nga Australia, shqiptari që andej dhe të thoshte faleminderit shumë për këtë që ke bërë. Kjo ishte nisja e asaj rrugë dhe e vazhdova me problemet e ditës që kalon shqiptari sot. Kam grumbulluar disa poezi të tjera dhe dua ta bëj dhe një sot se dëvët është e vështirë të bëhet se do para shumë, por të paktën të kem zërin, ta bëj si zë kështu dhe besoj po pata jetë do ta bëj dhe do ta le se zbën. I lodhshëm është filmi, por teatris është për moshat tona, pastaj është vërtet I lodhshëm shumë, sepse do 2 orë, kur ke role kryesore, të jesh në skenë dhe skena do gjoks, skena do zë, skena do figur. Ke dalë për të thënë fjalë dhe do ta thuash ashtu siç duhet dhe unë nuk dua sot që të turprohem. Kam dëshirë në film të luaj. Kam, se aktori sa është me këmbë me dorë dhe me mendje të kthjellët, pavarësisht nga mosha, mund të luaj, se rolet e moshës time për shembull më mirë do t'i luaj unë se sa një djalë 35. 40 që përpiqet ai grimieri I shkret ta sjell në atë moshë. Ja këto kanë qenë ato gjërat e bukura të atyre filmave që kemi bërë ne, të veçanta kështu. Filma të bërë me mund e sakrifica të mëdha, nga të cilët nuk fituam 5 lekë, por fituam një gjë të madhe, respektin e popullit që për mua zblihet me para. Dueli I heshtur. Filmi parë ka qenë Komisari I Dritës. Ishin ditët e fundit të shkollës. Erdi Viktor Gjika dhe na bëri disa fotoprova dhe e fitova. Kisha rolin e Nikol Mustaqeziut, kështu e quanin, një edepsës, një këllysh I dodës, I kapedanit të zonës. Rol që ishte si pun trampolin për mua, sepse pas ti u hodha në një rol vërtet të rëndësishëm që për mua zëvën të parë ndër ato role që I kam të zemrës, Islam Kallullit e Dueli I Heshtur, një film vërtet psikologjik me figura të qelluara,
me figura të goditura. Të katërt personazhet që jemi aty janë në vendin e tyre. Një moment kur kishim dal nga Ania në bankin dhe Ania lidhej me bankinën nëpërmjet një dërase, që nga dalgët lëvizte poshtë lart, erdhi çasti për të xhiruar. Pasi thirri regjisori, unë kalova nëpër dëras, Ania u tërhoq, hyri thellë në det, tërhoqi dërasën dhe u kaput, mirë po thellësia ishte, siç thon, 14-15 metra, edhe unë rash. Duart mu përplasën në bankin, sahati që ishte i filmit fluturoi, do me thënë se disi u shkëput nga dora dhe ra deri në fund, s'po merja vesh se ç'ndodhte, i dërmuar, i vrar, i sakatuar, uj në mes të janarit. Më quan në kaldaj, atje u zhvesha, thava robat, erdha në Tiran, ndenja një 3-4 ditë derisa më ikën ato plagosjet që kisha marë, u ktheva për sëri. Ka qenë një film i vështirë, do me thënë nga ana teknike gjiroj në det të hapur, sepse nuk duhet të dukej qyteti gjëkundi, deti kishte fortuna për çdo ditë po thuaj. Kemi gjiruar rreth 4-5 muaj dhe ta themi ashtu si burrat, nuk kish asnjë nga ne që nuk e zinte deti, me përjashtim të Petraq Lubonjës dhe një punëtori skene, Aslan Vladi. Mbaronim xhirimet, shkonim aty ku rrinin marinarët, shtrieshim aty ku të gjenim karar, nuk gjenim. Kur thëriste asistent regjisori, Reshat Arbana xhirim, bo kush ngrihet. Një film që u prit jashtëzakonisht mirë, u dha në teatrin e nderuar të Durrësit dhe mbas shfaqjes u bë një koktejl në hotel Durrësi. Tek rria në banak aty nga mbrapa, më vjen njëri, më vëdorën kështu, Islam Kalulli, pse kshu të ka ndodh kjo ngjarje, ai roli që boti jam unë e kam hëngër një der burgu prej këtij. Unë kujtova se ai më gënjente, të them të drejtën. Para 6-7 vjetësh, Fatos Baxhaku shkruan një artikull në gazetë, ku e përmend emrin e këtij njeriu, me sa mbaj mend unë, Vlash e quanin, tamam ashtu siç e kishte dëgjuar atëherë. Mbarova shkollën, më emëruan në radio-televizion, regjisor i redaksisë së Pionierit dhe Rinis, më pas përgjegjësi i kësaj redaksie. Deri në 74-ën, duke qenë punonjës i radios, kisha bërë komisari i drites, dueli i heshtur dhe i gjurmet. Ikja pa lejen e drejtorit, por me lejen e fshehtë të nëndrejtorit që ishte Nefo Mehtiu, që ishte e shoqja e Manush Mehtiut, një zonjë grua që e donte artin, i ndihmonte të rinë. Më thoshte, shko edhe mos u ndjej. Me këmbënguljen e njerëzve të partisë atje, se isha djali mirë me demek, më thanë do hysh në parti. I kisha shpëtuar në park kësaj pune, atje nuk i shpëtova dot, shkova bëra atë stazhin e partisë. U ktheva përsëri në radio, ku drejtori ishte Thanas Nano, më tha do punosh në redaksinë e regjisë. Jo, i thash, unë mund tani do iki në teatr. Dhe vajta të rajoni i partisë, sekretari i parë ishte Dani Keci, një tiranas shumë i mirë, ja thash hallin dhe ai me shumë zgjuarsi i tha, more Thanas, që mbani këtë djalin këtu, o burri dheut, qojeni në teatr së gjuna, për atë punë kam baruar. Kam filluar punë në teatr në muajin janar të vitit 74 dhe roli i parë që më është besuar ka qenë Selim Bruga te Familja e Peshkatarit, rash në mesin e aktorëve të njohur të këtij teatri. Mu besua një kryerol aty që më trembi shumë, por me punën dhe me këshillat që më jepnin këta kolegët e mi dhe veçanërisht Naim Frashëri, arrita dhe qëllova në shenjë me këtë rol. Kur është dhënë premiera, më kujtohet që spektatorët duar trokisnin me të madhe, dilnin për shëndesnin, unë mbeta atje diku, pastaj kur unë gjitë piromani më mori dhe më hodhi në skenë, shpërthyen njerëzit dhe unë thash se për kë bënin kështu. Ishte për mua dhe kur u tërhoqa mbrapsht, u përplasa me Naim Frashërin dhe më tha, hajde qërata se na i more duar trokitjet. Mbas premierës, Kadri Roshi më thot, një rol që të mos guxoj tjetër kusht i hyj, sepse me nder tha e të tjerë e të tjerë. Bravo të qof. Tani më lart. Më kam mbetur ajo në kokë, më kam mbetur, pastaj erdhen rolet me radhë. Tinguj lufte. Që një rol që ma besoj Gjanfize Keko, rolin e një mësuesi. Unë për fatin e keq në atë kohë isha thinjur, se kam edhe racën ashtu dhe u desh të shkonim në parukerin e Durrës për të lyer flokët. Po burrat nuk hynë në parukerin e grave dhe më ka ardhur shumë zorë, shumë vështirë, burri nuk i lyen flokët, po që të bëjmë, i lyen për rolin. Unë nuk di të këndoj, të themi të drejtën, e kam shumë të vështirë, po kështu këngë popullore Tirana se këndoj, po atë se këndoja do të me thënë të drejtën, por me gjithë se mund edhe ta kisha kënduar se ky ishte mësuesi i muzikës, nuk ishte këngëtar. Ja dhan këngën Avniut, i cili e këndoj mirë, po nuk shkon, kërcet shumë se duket që nuk është zëri im. Kur qëllon që e shof, unë nuk dua ta dëgjoj, po nuk e kam me Avniun, jo absolutisht. Mbas filmit Tinguj Luftet, kam bërë filmin Fije që e priten. Kur më ka ardhur skenari i këtij filmi nga Muharrem Fejzo, roli më pëlqeu paçka se negativ, mua më erdhi keq në ato momente, se u bën disa role që ishin të tërë negativ.
Ah, me dhe thash, po kështu do t'i bëj unë? Puna ime vetëm role negative? Se, të themi të drejten, më vinte dhe kej se kaq i shëmtuar nuk isha, se thonë me demek të shëmtuarit bëjnë role negative, se ishkon pamja i jashtme, unë gjitë të amam dhe atyre qëllimeve të këqia të personajit negativ. Mirë po, pastaj filloj të thyej kjo, kisha një rol që ishte afër rreth të 55-ave, unë isha 34 vjeç dhe bush i grimiri i ndëruar i kinostudios tha, kaq problem e kam me ty sa dhe çbëri, më hapi ballin. Se kam pasur shumë flok dhe flokët i lash në për filma, sepse për fatin e keq atë kohë nuk kishte grim, me gjitha të arriti, i lash flokët e gjata dhe kryoj një portret shumë të bukur të Sami Amenit, që e kam bërë me një kënajsi të madhe. Gjiruam të hotel Dajti, kisha dal të pishat dhe rria pia cigare atje, në kohë përgatitej objekti. Veshëm një gjup të bukur, përgatitur, qepur në kino studio nga roba qepsi Faik Lezi. Kalon një shok aty dhe unë e thëras në emër Otelo. A i ktheu kokën me pa një herë, mirë po ishte një kohë që s'duhej të rrije me turistë që kishin ardhur nga bota iku. Otelo, hëmore? Po jam Reshat Arbana. Oh, mendova mos jenoj turist, prandaj s'të fola. General Gramafoni. Është një film, një fitore e madhe, një film që jemi me fat që e kemi. E ndjek me një kënajsi jashtë zakonisht të madhe. Bujar Lako në atë rolin e famshëm në klarinet dhe kaqar. Kemi aktor të tjerë pastaj të shkëlqyer, Kadriu, Suleiman Pitarka e Meral. Ishte një mesazh që lufta ideologjike i paraprin luftës me armë demek, në përmjet këtyre plakave të gramafonit me muzik, italiani fuste dhe bën të punën e ti italiani. General Gramafoni bën pjesë në filmat e mirë të kinostudios. Nëse kinostudios Shqipëria e Re bëri 320 filma afërsisht, mund të them se 120 filma i ka të mirë, ata të tjerët pastaj quaj ndash të mesëm, ndashnën të mesëm, por jo të thuash s'keni bërë gjë. Liri Avdekje. Është gjiruar në verë me sa kujtoj, një film shumë i vështirë për të realizuar, dhe ai guri i gjirokastrës të përvëllonte. Ato robat e bimbashit ishin teje të rënda, të mbledhura deri në gryk dhe nuk zhvisheshin për të mos humbur kohë. Mernim dy arka domate e një kile djath dhe uleshim në ato gurët e rrugve të Gjirokastrës. Në atë kohë vinin shumë turist në Gjirokastër dhe kur na shihnin kështu, i dukeshim interesant me ato veshjet e bukura të luftarëve të lirisë, por dhe këtyre turqeve dhe na bënin fotografi. Se imagjinonim se dohanim në këtë formë, por s'kishim mundësi dhe nuk donim që të humbitnim kohë. Megjithatë, dikush i sqaroi po, shumë interesante, shumë bukur. U bën të përshtypje gjithçka, edhe trajtimi. Se ka nga ata që thonë, bënit qef ju artistët. Dhe me thënë të drejten, kur ndodhem në këto kushte kam dëshirë t'i them ati njeriu, pa ulu këtu në tavolinë ta pim një kafe, por çfarë qefi kemi bërë ne, se mernim 160 lek për 3 vakte ngrënje në ditë? Se bridhnim me makinë, jo me vetura siç bredhin sot për të xhiruar dhe me vetura të mira, që porto bagazhi është i mbushur me Coca-Cola, me byrek e me pizza, ku kishim ne nga këto gjëra? Shkoje në Vermosh, s'kishte të mbaruar rruga. Nëntori i dytë. Kur më thiri Viktor Gjika dy ditë mbasi kishte bërë ato fotoprovat dhe i kishte renditur mbi tavolinë fotografitë e Isës original domethënë dhe Isës Reshat, ku është Isa? Ja ku është, jeti, u thash, shi ku jam. E mirë tha në rregull e ke marrë këtë rol. Ai sinjali që morëm se mund të luaja rolin e Isa Boletit të ky film me thënë të drejtën ishte një kënaqësi shumë e madhe. Kemi punuar me dashuri shumë të madhe se i kisha lexuar jetëshkrimet e Isa Boletinit, qoftë të Skënderluar Asit që për mua është një nga jetëshkrimet më të bukura të Isajt, por edhe të Suleiman Krasniqit. Kemi xhiruar në Lezhë, në Brataj të Vlorës. Dhe ja këtu të xhirimet e Brataj të Vlorës kam shtregoj se ishte 30 korrik, 39 gradë dhe ai jeleku i Isës kur më prekte në qafë, më ngacmonte si ta kruaja qafën me letër smerileje. Atje në Brataj është gjiruar një episod prej 12 minutash, që vinte mbas episodit që serbët kishin bërë reprezalje në fshatin ku kaluam. Nisëm dhe rrugës hasim me këtë batalion dëshkimor në një lugin ku kishin ndaluar për të pushuar dhe Isa i thotë, djema, pushka ime mbirojnë në karakol është sinjal për sulm, do me thënë mbas i jep, i qëlon ushtarin dhe a i bje. Të tërë luftëtarët e Isës që ishin Kosovar të rushbullit të ardhur herët u sulin këtyre ushtarve serbo-malazeze edhe desh i shyën, ndokush i emerte i fuste kokën në ujë dhe si janë zirte më, sa u detyrua një herë i ndjeri Viktor Gjika i tha, o bura, qëfar bëni? A jeni në vete? Po ne jemi duke bërë film, o bura qëfar bëni? Ne Isë, e asgjësuam këtë batalion. Isa ishte në një shkembë aty, drithë një cigare, i asjelin Isës për para dhe ky i thotë,
isa buletini ti mund të vish në Beograd, të marrësh saraj, të marrësh toka, të marrësh një pension, të mirë. Isa e dëgjon dhe nuk e shef fare e u thot luftarve pushkatoje, ky kthehet me forcë, ju shqiptarët s'keni për të fituar kur. Atëherë, i natosur akoma e më shumë i ndëron ekzekutimin, me litar, i thot. Kur është dhënë shfaqja këtu, si që ishte zakoni për kolektivin e kinostudios, ky moment është duar trokitur me të madhe. Kur më ka thënë Viktor Gjika, e more vesh Reshat na e hoqën atë episodin se një nga komisioni që jep të vistot e shfaqjes së filmit ishte ngritur dhe kishte thënë se serbët na akuzojnë ne si provokator, si hakmarës dhe kjo e rëndon këtë punë. Ja mbështetën dhe të tjerë dhe ky episod u hoq. Mora vesh që kur filloi demokracia, Viktori më ka thënë se e ka marrë në telefon Ramiz Alia dhe i ka thënë që gjeni atë episod dhe vendoseni. Ai episod nuk është gjendur sot e kësaj dite, po të që gjiroj sot donë të miliona. Ai rol me dha një njohje me tepër akoma, veçanërisht për popullin e Kosovës që pan atë herojnë e tyre aq sa është në atë film, se po të kishte dhe këtë episod do ishte një figure e kompletuar, por fati i keq nuk ekziston më. E kam pishman këtë punë. Dora e ngrohte. Për mendimin tim, është një film jashtëzakonisht i bukur që trajton temën e ditës dhe aty për herë të parë ne pam hajduturin, pam prokuror, pam hetues, pam gjykatës, pam të burgosur, u thyen kornizat. Ky Ahmeti për mua nuk është negativ, është tamam një personazh tepër i besueshëm. Shqetësohet sepse djali i gruas ka marrë një rrugë të keqe. Ahmeti më pëlqen shumë, kisha shpresuar që të merrja një çmim aty, nuk e mora as aty. Nuk kam marrë asnjë çmim në tërë këto role që kam bërë, 40 e kusur role, përveç se të filmi i Ricardit kur hapën dyert e jetës dhe e kam vuajtur çik këtë punë sigurisht, se shije që mori njëri një çmim. Po mirë, unë sikur kam qenë më mirë se ky dreqi e mori, por mirë kjo nuk kishte asnjë rëndësi. Rëndësi kishte që kur dilja në pazar dhe ishte dhënë filmi në televizion, se kështu në televizor ishte atëherë, do të të takonin njerëzit dhe do të uronin. Kjo ishte gjëja më e madhe. Aktori është si puna e fëmijës që i jep një karamele, e kënaq, ia merr karamelen e mërzit, kaq. Kaq budalla është aktori i shkret. Nuk e lë këtë punë në dorë të atij që është vlerësuesi më i mirë, populli. Letra është një letër. Hije që e mbetën pasë. Ky personazh i im, Adnan Kodra, ishte një qenbirqeni, një edepsës dhe aty them që është një figurë që është për ta besuar. Erdhi në një kohë që godiste korrupsionin dhe korrupsioni atëherë lidhej me një qilim apo diçka tjetër. Ky ishte korrupsioni me demek, por më pëlqen sepse dhe aktorët të tërë janë shumë të mirë. Krurë hapën dyert e jetës. Në film nuk mund të bësh dëbor artificiale, ne se bëjmë dot apo jo. Kur marrim atë djalin për ta zbritur poshtë në ambulancë, zhyteshim deri në gjunjë në dëbor dhe nuk bëhet vetëm një herë, nuk bëhet vetëm një dubël, duhet të bësh 4-5 dubla, me gjitha të kënaqeshim, kishte një solidaritet, kishte misi kaq të ngrohtë. Për çudin time ai roli i kryetarit të komunës atje mori çmim, unë nuk kisha marrë çmim në role më të mira, këtu që më dukej vetja një hajvan, një edepsës, një budalla e gjysmë. Por ama ka një kalim shumë të bukur në film nga fundi andej që është interesant që e ka vrarë ndërgjegje për të gjitha këto. Atëherë nga njëherë të vriste ndërgjegja, sot s'të vret fare, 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 nuk njëhet fare, ç'është kjo ndërgjegja nuk e kuptoj. Flutura në kabinën time. Unë kam një njëri atje që sot janë të rallë, më pëlqen ai rol se Ladi ka ditur ta trajtoj nga ana njerëzore, me ngrohtësi shumë të madhe. Ai film është bërë në kushte të vështira për mua. Kishim një dramë në teatr që shfaqej për çdo ditë të javës, nesër është vonë me sa më kujtohet, xhironim tër ditën e ditës në lesh, vinim bënim shfaqjen nga ora 6 apo 7, si të ishte orari dhe na çonim përsëri në lesh, që të nesërmen të ishim në xhirime. Ky ishte ai çefi i madh që ka bërë artisti shqiptar. Çefi i madh i artistit shqiptar ishte edhe kur të pyeste ai administratori i parave kur shkoje në Shkodër, ke ardhur në Shkodër para orës 12 apo pas orës 12 të natës? Dhe ne nga njëherë mashtronim, jo, 1:20. Atëherë gëzoje të drejtën të merje 160 lek të plota që sishin asgjë, se ndryshe do merje gjysmën e dietës, torturë e gjallë. Dhe shpesh më thot gruaja, pse ankohesh mor gjanë kur të shojnë njerëzit kështu? Eh, moj grua, ti të paktën mos më thuaj kështu. Me që kemi hequr, me që kemi vuajtur, me qa siklete i kemi bërë ato filma, si jemi gjallë xhanëm, si ka mundësi të bësh 40 e kusur filma në ato kushte, nuk është e lehtë.